Rikthehemi drejt për drejt në debat dhe rikthej komunikimin me Zotin Evangjelin, meqense nuk e dëgjova të komentonte atë që unë quajta një lloj zhgradimi të tavolinës ballës. Në fakt nuk është më drejtues politik, nuk është as ministri i brendshëm dhe shkon te diaspora. Përveç se ka një kundërshpërblim në këtë rast që merr mandatin ose zonën e komoditetit nga kryeministri Sidurat. Është antar i kabinetit, është ministër për marrëdhëniet me parlamentin, që besoj se është një nga postet kyçe në qeverinë shqiptare për një arsye, sepse Shqipëria së paku formalisht është një republikë parlamentare. Zoti Balla ka qenë, ashtu si kundër tha dhe zonja Ekonomi, një punëtor partie, por dhe një luftëtar në parlament. Ndoshta pas postit që mban aktualisht mund të bëhet kryetar parlamenti. Tjetër gjë se çfarë do të duhej, më falni. Ministri shkohet zakonisht çfarë do të duhej ishte përjashtim nga rregullit. Ndodhi një herë nuk do të thotë që ndodhet ndonjë edhe me Zotin Balla. Por që është një post kyç që do të jepte atë lidhjen e natyrshme mes këtyre dy pushteteve, mes ekzekutivit dhe legislativit. Për fat të keq, prej shumë vitesh tashmë, që kur Shqipëria është ndryshuar në Republikë Kryeministrore, kështu ishte në kohën e Zotit Berisha, kështu është në kohën e Zotit Rama, kur parlamenti shpesh është një panajir i madh kotësish, është një noter herë i zhurmshëm, herë naiv, por që ngre dorën dhe noterizon vullnetin e kryeministrit. Kështu që par me këtë vështrim, posti i Zotit Balla është kyç. Aq më tepër me atë çka u shoqërua dhe ishte surprizë besoj edhe për socialistët e tjerë, posti i tij si drejtues për fushatën për diasporën. I kërështoj u thashme që se ende nuk e dim sepse nuk është po ministri brëndshëm. Është folur pak për një gjithë të tjilë, për vote e diasporës në një vënd normal dhe në kushte normale do të duhet të bënde diferencët. Shikoni, ka vazhdimisht akuza për deformimin e votës në Shqipëri. Dhe kjo është e vërtet, deformimi i vullnetit shqiptarve, dikur bëj duke u numuruar keqe e që ka ishte brënda në kufi, ta një ndodhë para se të shkoj në kuti. Dhe kampioni shqiptarve më pak të prekur nga ndikime jo elektorale këtu, nga faktor të cilët të dikur. Jo, kampioni shqiptarve më pak të prekur është diaspora. Dhe partit politike shqiptarve dhe të duhet të synonin pikërisht një gjithë të tjilë. Sepse loja që vjen që andej do t'ishte më ndershme pra. E vullneti që vjen që andej do t'ishte më pak indikuar nga humori politik i ditës, nga halet e ditës, nga tapit e shpëndara, nga thesi mjellit si që themi ne, nga eurot, nga kartat e identitetit. E kjo është pyetemi, mos ndoshta fiksë ndershmëria e këti kontingenti nuk i intereson kësaj politike? Shikoni, e përmënda 2-3 erë të fjalë, më lejo ta përmënda dhe njërë tjetër, politika shqiptare është cinike. Ajo gjithmonë e më tepër kam përshtypjen, pra e që mund të konsiderohet si e tilë, ajo ka rënë madje edhe në nivelin mesatar të shoqërisë shqiptare. Dhe ballafaqimi shpesh me një histori që sot, mbas 30 vjetësh, në emigracion, shpesh është histori suksesi. Me fëmijë të prindërve të cilët kanë bërë sakrifica të epërme për të dhënë një jetë normale fëmijëve aty. Sakrifica e tyre. Pra, dhe është shumë e vështirë që ata njerëz të hynë në këto kallëpet e drunjta të politikës së përditshme këtu. Dhe brenda për brenda kufive është parë shumë e udhës që ata të mbahen jashtë. Brenda kufive të politikës. Jo, të mbajnë jashtë nga ndikimi i tyre drejt për drejt edhe me anë të votës. Ndoshta edhe jashtë nga influenca e përfaqësimit të tyre me votën. Shembujt e rekrutimit të njërit apo tjetrit që kanë ardhur që andej nuk kanë qenë më të mirët e mundshëm, kanë qenë dashuris thinore, kanë ardhur, kanë hikur, nuk kanë lënë asnjë gjurmë. Por nëse më lejon do të ndalesha në diçka tjetër.